2 punëtorë humbën jetën tragjikisht dhe 3 të tjerë u plagosën gjatë punimeve për restaurimin e një fasade pallati këtu në Tiranë. Aksidenti ndodhi pasi skela u shkëput dhe zuri poshtë 2 punëtorët që vdiqën. Policia shoqëroi administratorin që mbikëqyrte punimet për sqarimin e ngjarjes. Le të ndjekim Andi Bor. Ky është pallati që po rikonstruktohet pranë liçenit artificial të Tiranës, nga skelat e së cilit u humbën jetën 2 punëtorë dhe u plagosën 3 të tjerë. Ata ishin duke punuar në momentin që një pjesë e skelave shkëputet duke zënë 2 viktimat poshtë. Nga ky aksident tragjik, u humbën jetën Ergyz Brahimi, 31 vjeç, si dhe Orian Kodra, 36 vjeç. Policisë u deshën disa minuta për të nxjerrë trupat e viktimave, të cilat ishin në rrënojat që shkaktoi rrëzimi i skelës. Të plagosur mbetën Genti Bardhi, 29 vjeç, Euglidios Lika, 34 vjeç dhe Altin Marku, 36 vjeç. Ata u transportuan menjëherë në spitalin e traumës për shkak të frakturave të shumta që pësuan nga rrëzimi i skelës. Skelat që u shkëputën ishin të vendosura në pjesën e pasme të pallatit. Siç shihet edhe nga pamjet, një pjesë e skelave ende kanë mbetur varur në muret e pallatit. Nga spitali i traumës për Top Channel tha se 3 të plagosurit ndodhen jashtë rrezikut për jetën, ndërsa njëri prej tyre, Euglidios Lika, ju nështrua një ndërhyrje kirurgjikale. Policia lidhur me këtë ngjarje ka shoqëruar administratorin e punimeve të rikonstruksionit të pallatit. Pas dorëheqjes së Valdrin Pjetrit, kryeministri Edi Rama thot se ai nuk është kriminal, ndërsa propozon ndryshimin e ligjit të dekriminalizimit. Edi Rama deklaroi se duhet të futen në ligj afate verifikimi shtetëror të kandidaturave përpara regjistrimit të tyre në zgjedhje. Një ditë pas dorëheqjes së Valdrin Pjetrit nga marrja e detyrës së kryetarit të Bashkisë Shkodër, kryeministri Edi Rama thot se ai nuk është kriminal. Megjithatë, kreu majorancës thekson se fshehja e ngjarjes është e patolerueshme edhe pasojat për Shkodrën të pajustifikueshme. Situata e krijuar nga Valdrin Pjetri me mos deklarimin e të dhënave në formularin e dekriminalizimit ka detyruar kryeministrin Edi Rama të bëjë një propozim të ri për ta ndryshuar ligjin e dekriminalizimit. Nevojën e ndryshimeve në ligj, kryeministri argumenton me faktin se partitë politike nuk verifikojnë dot të dhëna individuale jashtë afateve të përcaktuara nga shtetet për dëshminë e penalitetit. Koha të fusim në ligj afate verifikimi shtetëror të kandidaturave përpara regjistrimit të tyre në zgjedhje. Një kandidat që gënjen në mirëbesim dhe në formularin e vetdeklarimit s'mund të lërë në balë zgjedhësit dhe partinë që e ka besuar. Ai duhet të përjashtohet nga gara pa mundur të regjistrohet në zgjedhje dhe ta marrë të plot gjithë përgjegjësinë e vetdeklarimit të rem. Jo vetëm kaq, thot kryeministri, skanimi i dekriminalizimit duhet të jetë edhe më i thellë. Është koha të nisë verifikimi shtetëror i të gjitha vetdeklarimeve të politikanëve dhe punonjësve të shtetit që kanë firmosur. Çdo vetdeklarim i rem duhet të sjellë përjashtim dhe dënim penal. Përgjegjësia individuale s'mund të ketë më asnjë fije kosto kolektive. Publikimi nga Partia Demokratike i dënimit të padeklaruar të Valdrin Pjetrit në Itali dhe më pas dorëheqja nga marrja e detyrës së kryebashkiak e kanë futur Partinë Socialiste në një spirale të paparashikueshme. Megjithatë, Top Channel ka mësuar se si zgjidhja e Partia Socialiste ka vendosur konstituimin e Këshillit të Ri Bashkiak të Shkodrës para ditën e të hënës në 19 gusht. Pas këtij konstituimi, Këshilli do ta shpallë të përfunduar mandatin e Voltana Ademit dhe vendin e saj do ta zërë njëri prej 2 zëvendës kryetarëve që do të votohet nga Këshilli Bashkiak. Por se kush do të jetë i pari Shkodrës për 4 vitet e ardhshme përmes zgjedhjeve të jashtëzakonshme, kjo mbetet në dorë të presidentit Ilir Meta. Neni 10 i kodit zgjedhor dhe neni 115 i kushtetutës thekson se në rast të ndërprerjes së mandatit të zgjedhurit vendor, presidenti i Republikës cakton dekretin për zhvillimin e zgjedhjeve të parakohshme, jo më vonë se 40 tetor nga marrja e vendimit. Prokuroria e Përgjithshme i ktheu përgjigje Partisë Demokratike pas kërkesës së kësaj të fundit për të marrë informacione lidhur me verifikimet e deritanishme ndaj Valdrin Pjetrit. Sipas dokumentit bërë publik nga Prokuroria e Përgjithshme, kanë filluar procedurët e verifikimit dhe për këtë është dërguar shkresë në të gjitha institucionet ligjzbatuese jo vetëm në Shqipëri, por dhe në Itali. Gjithashtu, Prokuroria bën publik edhe faktin se i ka dërguar shkresë zyrtare Institutit Policisë Shkencore për depozitimin e gjurmëve daktiloskopike të Valdrin Pjetrit. Prokuroria thotë se nga Italia janë kërkuar të gjitha të dhënat dhe vënia në dispozicion e çdo lloj vendimi penal, mase sigurimi personale apo vendime dëbimi nga gjykatat italiane në emër të Valdrin Pjetrit. Prokuroria thotë se sa po të vinë përgjigjet nga shteti fqinj, do të bëjë publike të dhënat.
Por kryetari i Partisë Demokratike Lulzim Basha thot se i dorëhequri Valdrin Pietri është kriminal i dorës së tretë, një trafikant i dënuar droge që ka fshehur të kaluarën e tij. Ai bën fajtor Edi Ramën që Pietrin e futin politik. Zotin Basha priti sot në zyre dhe kryetarin LSI-s, por nuk bën asnjë deklarant për mediat. Le të ndjekim Elda Menga. E sapo kthyer nga pushimet të cilat i kaloi me bashkëshortin president në Bjeshkët e Kosovës, Monika Kryemadhi daljen e parë në publik e pati me Lulzim Bashën. Situata në kështjellën e fundit të demokratëve mori një kthes të re, kur doli në publik dënimi i fshehur i kryebashkiakut të zgjedhur të Shkodrës. Kur demokratët publikuan letrat për të zgjedhurin socialist, kryetaria e LSI-s ndodhej me familjen e saj në Kosovë, ndërsa në Tiranë nisën të përfliten skenarët për Shkodrën dhe mundësinë e një date të re zgjedhjesh. Pas 30 minuta shkok më kok, Basha dhe Kryemadhi lanë të kuptohet se takimi mes tyre ishte thjesht formal. Komentet munguan për mediat, por jo puthjet dhe përqafimet. Replikën me Edi Ramën, për të cilin, ndryshe nga sa thot opozita, Valdrin Pietri nuk është kriminal, Lulzim Basha e shpërndau përmes rrjeteve sociale. Krahasuar me Edi Ramën, Valdrin Pietri është një kriminal i rangut të tretë, një trafikant i dënuar droge që ka fshehur të kaluarën e tij. Por është Edi Rama ai që futi në politikë dhe zyrat e shtetit dhe i bëri deputet, kryebashkiak e zyrtar të lartë, vjetar kriminal me rekorde të tmerrshme kriminale, trafikant përdhunuese deri vrasës. Krimi dhe Edi Rama janë të pandashëm. Që të largojmë krimin, duhet të largojmë Edi Ramën. U konstitua dhe Këshilli Bashkiak i Pogradesit, ndryshe nga bashkitë e tjera që drejtonin demokratët. Eduard Kapri e kishte lënë derën të hapur, ku pasuesit i socialisti Ilir Gjakolli pas betimit hyri pa që nevoje e thyrjes së Bravës. Le të ndjekim Doriela Çulen. Këtë të premte në orën 15:30 kryetari i ri i Bashkisë së Pogradecit Ilir Gjakolli, shoqëruar edhe nga këshilltarët e ri të Këshillit Bashkiak, kanë mbërritur në dyert e Bashkisë së Pogradecit. Më herët, ish kryetari së djathtës Eduard Kapri kishte lënë zyrën dhe ambientet e këtij institucioni. Ndryshe nga sa ndodhi në bashkitë e tjera, ku ishte e nevojshme që të thyeshin dyert dhe bravat, këtu nuk u regjistrua asnjë incident. I gjithë institucioni ka qenë i hapur, madje edhe zyra e kryetarit, ndërkohë që Gjakolli, kryetari i ri i kësaj bashkie, ka zënë zyrën, ndërsa ka kërkuar edhe nga stafi dhe një pjesë e administratës të cilët ndodheshin ende në bashki që të vazhdojnë punën normalisht. Ata që janë punëtorë dhe kanë erdhur për të punuar, sigurisht që e kanë vendin këtu. Ai që ka erdhur për të shënuar vetëm emrin, patjetër që s'do jetë. Më pëlqen që një pjesë e administratës është akoma në punë, dhe kjo është një gjë. Më herët u konstitua edhe Këshilli Bashkiak i Pogradecit. 31 këshilltarët u betuan së bashku me kryetarin në një ambient jashtë kësaj bashkie, në një sallë të një subjekti privat, ndërkohë që këtu, pas mëritjes së tyre, nuk u regjistrua asnjë problem. Për Top Channel Pogradec, Doriela Çula. Ky është Top Channel. Në prag të nisjes së seancave të para të vettingut në polici, autoriteti dosjeve tregon se 3 punonjës figurojnë në dosjet e sigurimit të shtetit, ndërkohë informacion nga autoriteti është kërkuar dhe për 55 punonjës të tjerë policie. Seancat e para publike të vettingut në radhët e policisë ende nuk janë hapur, por efektet kanë nisur. Autoriteti i dosjeve tregon se për 3 punonjës policie, emrat e tyre figurojnë në dosjet e ish sigurimit të shtetit. Ndërkaq, për aftësitë e tyre profesionale dhe për pasuritë, do të duhet të presim. E kaluara e këtyre punonjësve të policisë në ish sigurimin e shtetit pritet që tua probleme. Informacion nga autoriteti i dosjeve është kërkuar për 55 punonjës të policisë. Ndërkaq, autoriteti i dosjeve ka vendosur që t'i japë vetëm inicialet e këtyre punonjësve, duke shmangur kështu dhënien e plotë të emrave. Punonjësit në radhët e policisë që figurojnë me emrat në dosjet e ish sigurimit të shtetit janë me inicialet GZ, ASH dhe BSH, ndërkaq që autoriteti i dosjeve nuk specifikon se cilat janë pozicionet e tyre në polici. Komisioni i jashtëm i vlerësimit për vettingun në radhët e policisë po punon me verifikimin e 45 dosjeve të para të drejtuesve më të lartë të policisë së shtetit. Kriteret mbi të cilat po bëhet vlerësimi janë pastërtia e figurës, pasuria si dhe aftësitë profesionale. Për këtë arsye, komisioni është në proces të pritjes së një sër përgjigjeve nga institucionet në vend dhe jashtë, për të cilat u është kërkuar informacion lidhur me subjektet që po verifikohen, por edhe personat e lidhur me ta. Në një njoftim të datës 13 gusht, Komisioni i Vlerësimit ngre shqetësimin se mungon përcjellja të dhënave nga disa institucione të rëndësishme, të cilat kanë vonesa në përpunimin dhe përcjelljen e tyre. Për këtë arsye, ende nuk ka një datë konkrete se kur do të fillojnë seancat e para dëgjimore, që pritet të jenë në të njëjtat zyra ku po kalojnë në sit njerëzit e drejtësisë.
Vettingu në radhët e policisë pritet që të kalojë në filtrat e tij rreth 250 drejtues të lartë në të gjithë vendin, po ashtu edhe mbi 12.000 efektiv. Naftë importi e përzierë me naftën bruto të prodhuar në Shqipëri. Ky është abuzimi që u konstatua nga kontrollet e zhvilluara mbi cilësinë e karburanteve. Përzierja e naftës e importit me naftë bruto të prodhuar në Shqipëri është abuzimi zbuluar më shpesh nga kontrollet e Inspektoratit Shtetëror Teknik mbi cilësinë e karburanteve në vend. Kryeinspektori Admira Bria tregon skemën se si manipulohet me cilësinë e karburanteve në Shqipëri. Elementi kryesor për manipulimin e cilësisë ka qenë nafta e dalë jashtë standardi nga fushat naftëmbajtëse. Prishja e cilësisë vjen nga përzierja e naftës bruto me komponentet e tjerë, pra po themi naftë bruto me solar, apo naftë bruto me mazut, apo naftë bruto e dekantuar. Me shkelje janë kapur subjekte pakicë dhe shumice, ndërkohë që manipulimi me cilësinë lidhet drejt për drejt me evazionin fiskal. Kemi pas raste edhe të subjekte që kanë tregtuar karburant, pra edhe prodhues, edhe tregtar me shumicë dhe tregtar me pakicë. Por sa të sigurt janë qytetarët, Inspektorati thotë se ka vendosur gjoba për kompanitë që abuzojnë me qëllim garantimin e cilësisë, ndërkohë që kontrollet janë rritur. Nga ana tjetër, shqiptarët paguajnë në çdo litër naftë apo benzinë një tarifë të posaçme koncesionare për markimin e karburanteve, çka në teori bën më të thjeshta analizat laboratorike dhe më të lehtë kapjen e manipulimeve. Por as kjo nuk i ka penguar subjekte të ndryshme që të abuzojnë me cilësinë e naftës dhe benzinës. Pas Kosovës edhe në Shqipëri është shënuar viktima e parë nga ethet hemoragjike që përhapen nga miu. Një person 33 vjeç nga Erseka humbi jetën në shërbimin infektiv për shkak se u prek nga ethet hemoragjike me sindrom renale që përhapen nga miu. Kjo sëmundje ka prekur 5 persona në vendin tonë. Janë cituar 2 rastet e fundit, për arsye se 2 raste kanë qenë të shtruar në reanimacionin e shërbimit infektiv, ku një rast është i suksesshëm, pra ka shpëtuar, ndërsa personi tjetër, pavarësisht se për gati 3 javë u dha ndihma maksimale në gjitha fushat, por ai nuk ja dori dot të mbijetonte nga kjo sëmundje. Simptomat e ethes hemoragjike, apo siç njihet në popullat ethet e miut, janë temperaturë dhe dhimbje artikulacionesh. Ky lloj infeksioni i shkaktuar nga virusi hantavirus përhapet nëpërmjet kontaktit indirekt nga disa lloj brecësh, pra minsh, andaj quhet edhe në pjesën e Kosovës ethja e mijve. Shenjat kryesore që ka personi i cili infektohet nga ky lloj virusi është temperatura, dhimbja e kokës, dhimbja e muskujve, dhimbja e artikulacioneve dhe natyrisht meqense se quhet ethe hemoragjike, atëherë kemi dhe temperaturë edhe fenomene hemoragjike, siç është gjakrrjedhja nga hundët, gjakrrjedhja nga mishat e dhëmbëve, apo humbja e gjakut nga sistemet e tjera të organizmit. Zonat e prekura nga ethet hemoragjike që përhapen nga miu janë kryesisht ato malore, si Tropoj, Kukës, Korç, Ersek e të tjerë. Ndaj banorët e këtyre zonave duhet të bëjnë kujdes me ushqimet, thon mjekët, në mënyrë që të mos kontaminohen nga mijt. Nëse je pranë një vendi ngjarjeje, nëse je pranë një aksidenti, nëse sheh abuzim pushteti ose personi që shkel ligjin, ti raporto në Top Channel. Mund të dërgoni imazhe me pamje filmike në Viber dhe WhatsApp në numrin e newsroomit ton 069 31 31 311. Ti raporton. Lajmi tani je ti. Digital vijon me ofertat edhe në këto 2 javë të mbetura deri në përfundimin e transmetimeve analoge për çdo paket, dekoderi është falas. Familjet shqiptare nuk po presin një shtatorin për të blerë dekoderin TVB të 2, pasi oferta digital bi ka tërhequr. Abonim 3 mujor familjar dhe aparati ku sinjali televiziv përfitohet me një cilësi më të lartë është falas. Interesi i njerëzve është edhe një muaj para afatit final, ndryshe nga vjet. Ne shqiptarët e kemi një çik që i lëm gjërat në moment të fundit dhe vjet e patëm një eksperiencë pak a shumë të tillë që pavarësisht komunikimit dhe gjithë formave të tjera që u ndoqën për të informuar njerëzit për digitalizimin, e lanë të gjithë moment të fundit. Dhe ndodhi ajo që ndodhi që në dyqanet tona në ditët e fundit ishin plot. Ndërkohë,
Këtë vit ne kemi filluar, i kemi paraprir më përpara këtij procesi. Kemi dalë me një ofertë të cilën mund ta themi bindje të plotë është një nga ofertat më të mira, madje më e mira në treg. Kështu që ne po shikojmë që në pikat tona të shitjes numri i njerëzve dhe i klientëve po rritet nga dita në ditë. Klientë të rinj janë bashkuar familjes së madhe të Digital. Ajo që kemi vënë re këto ditë është se jo vetëm riabonimet janë rritur në numër, por kemi pasur dhe shumë klientë të rinj dhe interesi i klientëve të rinj po vazhdon edhe po rritet. Në këtë proces digitalizimi kemi dalë me ofertën e duhur. Në fund të ditës kjo ka qenë edhe vazhdon të jetë misioni digital për të qenë pranë familjeve shqiptare.